Për nga studia i lajmeve të dashur të lishikues të televizionit të resi zarkunisht do të japi me edicionin informativ të lajmeve. Lajme do t'i filloj me më të rejat që ka ndodhur në vendin tonë. Presidenti Stevo Pendaroski këmtoj se i ka nëshkruajtur dekretet për shpallin e pes ligjeve për ndërtim të koridoreve 8 dhe 10, si shta në konferencën për shtypë se cila pali interesuar ka të drejt të parashtroj njësme për vlerësim të kushtetue shmëris së së cilës pre këture ligjeve përfshire dhe ato për ndryshimin dhe plosimin të ligjit për mardënje të punës për të cilën reagua një pjesën sindikatave, një pjesë shoqatave qytetare dhe disa parti politike. Si pas shefit të shtetit, pas konsultimeve me ekspertë, është konstaktuar se ligji për ndryshimin dhe plotësimin të ligjit për mardhënje të punës nuk e përmban të e kontestuan nga gjukata kushtetuesi e cila parashjet, se orari punës i cilit punëtor mund të jetë mesatarisht 6 jetor në jabër nda vitit. Gja ditëve të kaluar apata disa konsultime lidur me kushtetu e shmërin e tek si të ri të ligjit me ekspert nga fushat e së drejtës së punës, me ishë gjykatët, gjykatës kushtetu e se dhe me këshiltar të kabinetit tim. Pas marjes këndimeve të ndryshme së ola vendim të nëshkruaj, dekretin për shpallje të këti ligji dhe të katër ligjive të tjera, mi të duke i pasur parasishë ankesat e një pjesit të sindikatave, një të shuqatave të qytetarve të cilët punoj në këtë sferë, si dhe në disa parti politike e bojmë e dje se se zila pali interesuar ka të drejtë të parashtoj nismë për blersim të kuesh të shmëris të së cilës list për fëshirë këtu edhe ligjet. Gjukata kushtetuese është e institucion i vetëm në vendin ton, i cili i jep fjallin e fundin lidrë me kushtu shmërin e ligjeve dhe ka në dispozicion mekanizmat me të cilët mundëson shpejt dhe në mënir efikase të si vendime adekuate nëse me ndonë ashtu, theksoj Pendaroski. Presidenti Maqedonisë së Veriut Stevo Pendaroski ka uruar presidentin e Turqisë Recep Tayyip Erdogan për fitoren në raundin e dy të zgjedhjeve presidenciale në Turqi, transmeton Anadoli. Pendaroski ka postuar urimin për presidentin e Erdogan në profilin e tij në rrjetet sociale urime për Recep Tayyip Erdogan. Me rasin e fitores në zjedhe presidenciale në Turqi, ka shkruar Pendaroski duke shtuar. Ne jemi të gatshëm të vazhdojmë avancimin e mardhënjëve të shkëllqyera dy palëshe në disa fusha me interes të përbashkët, shkombimin ekonomik dhe partneritetin në kuatër të NATO-s dhe dhe kremni si Dimitar Kovacevski ka uruar fitoren e Recep Tayyip Erdogan. Si kryeministër do të japim të gjithë vendime që Maqedonia e Veriut të vazhdoj qëllimin e tij strategjik pas NATO-s e është antarësimi në Unionin Evropian. Këtë e deklaruaj kryeministri i vendit Dimitar Kovacevski, i cili mori pjesë në hapjen e ushtrimeve multietnike pa përgjegjë 23. Kovacevski po se çdo deputet duhet të jepë votën për ndryshimet e kushtetutës në interes të shtetit. do të ketë rrimë më të lirë për 2 orë gjatitës, konfirmoj kryetari i Komisionit të Regulativ të Energjisë Marko Bistimovski. Ente nuk është përsaktuar periuda gjasë cilës do të ketë rrimë më të lirë për 2 orë, por si pasë gjithë gjasave po analizuar periuda nga ora 11 mëdhjet dhe në orën 16. të mëdhjet. të të jetë saktësisht do të tregojmë analiza që po i bëjmë, por të të jetë një periuda ku qëmimi rrimës është me lirë, tha Bistimovski. Këto ishin aktualitetet që këshin të bëjmë me eventin tonë e lajme do t'i vijojnë me më të reja që ka ndodhur në rajonin tonë. Këshili komunës që ndër shupë sot në bajti si ansën e sajtë të nëntë në të, të cilë mori pjesë edhe kryetari kësaj komune Arjan Ibrahim. Këshilli me të cilën u dha hyqjet nga kryetari i Këshillit Birman Sellman, mes tjerëve në seancë bëri korrigjimin kalendarik të buxhetor për vitin 2023 dhe një herë solli edhe vendim për ndryshimin dhe plotësimin të vendimit për përfundimin të buxhetit për këtë vit. Këshiltarët, një zëri miratuan vendimin për ndryshimin të dinamikës të shpëndarje së mjetëve ga bugjeti komunës qëndër shubë dhe një herit janë e mëruar dhe shkarkuar antar të këshilit të të dy nën në komunë. Në seancën e këshilit në qëndër shubë është miratuar raporti vjetor për realizimin e programit për zhvillim si dhe logarin për, funda... për fundimtare të qëndërës për zhvillim të planit juk përëndimor për vitin e kaluar këshilltarët miratuan edhe vendime për formimin e këshillit e rinor. Nisër Këshili Komunës Dibër do të mbaj seancën e sartë 26 të e 26 me rallë. Kryetari Këshili të puas pa hiu informoi se në seancën e nesërme ka shkarkime dhe emërime të antarve të Komisionit për qështje mandatorit të zjedjeve dhe emërime dhe si shkarkime dhe emërime të antarve të Këshillit në për kontrol të punës financiare të ndërmarjes komunale standarti. Në seancë do të jetë për edhe vendim për logarim për fundimtari të programit ju përëndimor të qëndës për zhvillim dhe logarim për fundimtare për vitin e kaluar. Në renditin e këshillin e komunës janë edhe raporti për realizimin e punës për higjene publike për vitin e kaluar dhe programi për pashtërti publike për këtë vit. Komuna Mavrovorostush ka informuar se filloj me punë ambulanca mobile e cila mundëson kontrola gjeneokologike papages për gratë të vendbanimeve të komunës me qëllim preventiv për kancer të kërikës së mitrës. Me këtë rasë, organizata e kryqit të kuqe kosivari të informoj të gjithë gratë të komunës Mavrovorostush të cilat kërkojnë papages kontrola gjeneokologike dhe pap testit të paracite në numrin 071 723. 3 3 3 për saktimin e termineve. Ambulanca mobili do të filloj të funksionojnë nga nesër, kontrola do të i kryenë ekipe të klinikës unifizitale. Aktiviteti është në përkrakje të mjësis shëndesis, të shëndesis, asociacionit të gjenekologëve të Macedonis, shoqata e mjërkëve, kryqit të kuqit dhe fondit të kombeve të bashkuara. U dhejësia qërë dhe zbreshja në tibar edhe këtë vitë me shumë aktivitetit do të shënoj një qëshorin ditë në dërkombëtarit të famibe. Me këtë rast, me rastin e ditës ndërkombëtare e të fëmijëve dhe një herë është edhe dita e patronatit të çështjes dhe fillimi i fëmijëve në shkolla, nesër në orën 11:00 në Qendrën për Kulturën në Dibër, program do të shfaqin fëmijët nga Çerdhia Kolezia, pas nesër më një qershor në orën 11:00 program festiv do të shfaqin fëmijët e Çerdhës Breshia, por në sallën e madhe të sporteve në Dibër. Drejtoresha e Çerdhës Ajrie Daçi informoi se edhe këtë vit përgatitje për programin për ndër të fëmijëve kanë filluar e kohë dhe në dy ditët e ashme, prite që prinderit dhe qytetarët së bashku me fëmi të ke mundësi të ndjekin programin e fëmive. Ministria për punët të brendshme, Macedonisë së vedhjo, stacioni policor Dibër bërë informon se nesë më 31 maj e mërkur nga ora të në orën 12 në vendin ku realizoj qitja të planifikojnë të realizojnë qitje me antarët të policisë në lajmërimin e misis e punëve të brendshme, stacioni policor të i bërthuë se për një interes të sigurimi të qytetarve në lokacionin e lartë përmendur dhe terminin mos lëvizin qytetarët pa arsye asë të qëndrojnë në lokacionin e lartë përmendur. Shikur respektuar, kjo ishte e tëra që këshim përgatitur për këtë edicion informativ. Ju falim në rojë për vëmëntje, ju rojë shqyqim të këndë që me programe tona televizive, bashkë, mirë pafshim.